Zoti Musa, besoj edhe ju keni pasur rastin të flisni, të diskutoni nga pikpamja ligjore apo nga gjithë spektri i zhvillimeve që ka pasur kjo histori. Po, ose e përket aspektit juridika e që është e rëndësishme për organet e ndjekjes, ekzistojnë provat që nga momenti e vendosjes në restoran në Prishtinë të çiftit bashkëtor, dhe personave që e kanë përcjellë vazhdimisht, në fakt edhe personi që ka kryer veprën penale drejt momenti kritik. Edhe ajo që është e rëndësishme për organet e ndjekjes dhe organet e drejtësisë, tashmë është e qartë se është vërtetuar kush ka kryer veprën penale të vrasjes, cili ka qenë shtytësi apo organizatori i vrasjes, dhe personi që kanë ndihmuar në lidhjen e kësaj marrëveshje për ta priguar nga jeta apo për ta kryer veprën penale të vrasjes së rënd në këtë rast. Ndërkësh sa i përket çështjes së motivit, i cili është element subjektiv i veprës penale në kuadër të dashjes, ajo gjithmonë mund mbetet në mister për shkak se i vetë të dëshuarit nuk besoj që do ta tregojnë, ndërkësh ajo është shumë e rëndë për të vërtetuar, sepse është element subjektiv që lidhet me personalitetin dhe krijimin e vendimit logjik për ta kryer veprën penale dhe për ta shkaktuar pasojën e ndaluar në leg. Megjithatë, duke u referuar edhe këtyre që më thatë, edhe versioneve të paktën që janë dhënë me burime, pavarësisht se prokuroria nuk është shprehur zyrtarisht për versione apo për qartësi dhe mbylljet e hetimeve, do të thotë çdo pistë mund të jetë e hapur. Ne kemi mundësinë, besoj, edhe rastin, dhe është e logjikshme që t'i ridiskutojmë dhe njëherë cilat mund të jenë versionet apo kush mund të jetë porositësi i vrasjes së Liridona Ademajt. Se për sa kohë prokuroria vazhdon të hetoj, gjërat edhe mund të përmbysen, mund të ketë edhe versione krejtësisht të reja që si kemi dëgjuar.